schon daran nicht mit und hier ging ja Videoclip und die Aktivität in der IPA. Thank you.
Ftojmë për të hapur punimet e mbledhjes së parë të Asamblesë Rajonale në Shkodër, zotin Bilbil Dervishi, sekretari përgjithshëm i Të nderuar delegat të Asamblesë Rajonale në Shkodër, të nderuar të ftuar dhe pjesëmarrës. Me lejoni që të deklaroj të hapur punimet e mbledhjes së parë të Asamblesë Rajonale të degës rajonale Shkodër. Dragi me i prejtë, mi e zadovoljstvo dhe predstavim prvo formiranje i kreirane sekcije IPA Albanije i također da vas pozdravim i da vam kažem da se zahvaljujem što i da ćemo biti otvoreni za svaka pitanja. Ladies and gentlemen, I have here the opportunity to see the first opening IL here in Shkodra, and we will speak about that. We have the opportunity to present you a walk and to the opening here in North Albania of the file directly of IPA International Association. Një informacion i shkurtër për të ftuarit që na ndërroi me seksioni IPA Albania është krijuar me 25 shtator të 2017 nga një grup nismëtar. Janë kryer veprimet procedurale është regjistruar në gjykatën e Tiranës si një shoqat jo qeveritare, si pasionin shqiptar, dhe tashmë jemi një shoqat në formim për të antarësuar në IPA-n botërore. Kështu se tiqe IPA Albania otvorene 25. septembre uvaženi gosti, i to je potvrđeno i sa strane Suda Albanije koji se nalazi u centru Tirane. I uglavnom ta potvrda je došla i mi smo veoma zadovoljni i srećni što se do toga zbivalo i tako da ćemo imati priliku da se još bolje s time upoznamo. The IPA section, ladies and gentlemen, was created on 25 September year 2019 and we have due possibility was acknowledged to from the state of Albania in the judgment and so we can be very honored for that. And two, we have the possibility to discuss a lot of future cooperations that we have with each other and our neighbors. Seksioni në mbledhjen e parë të asamblesë kombëtare kishte 63 anëtar, sot ka 132 anëtar, pra kemi dyfishuar. Mbledhja e parë është bërë me 23 shkurt të 2019-s. Për më pak se një vit kemi shtuar më shumë se 2 herë anëtarët e shoqatës. 23. februar do prvi put, tu je bio prvi sastanak između IPA Albanije i drugih zemalja u regionu koji imamo i u to vrijeme smo imali neđe oko 40 članova koji se udvostručilo ovih zadnjih godina i to je znači jedan dobar uticaj na to da se IPA Albanija je također s našim susjedima razvija. Ladies and gentlemen, was to 23 February and two, we have so about 40 members. Today we can count more than that. What it's really, to be honest, a big pleasure for us because we can see that the work can be functional. Komiteti ekzekutiv kombëtar mbi bazën e një kërkese që kanë bërë anëtarët e IPA-s që janë në rajonin e Shkodrës, me datën 7 janar ka vendosur të japë autorizimin për krijimin e seksionit të degës rajonale të Shkodrës. Dhe në zbatim të atij vendimi të komitetit ekzekutiv, sot jemi këtu për ta deklaruar dhe për të konstituuar krijimin e degës. I zato sam veoma ponosan što mogu isteći da i glavni odbor odbora prirode se nova filijala IPA, Međunarodne policije asocijacije, otvori ovdje u Skadru i to je već odobreno. I što se nas tiče, možemo da počnemo sa radom, s drugim postepenima, znači step po step, kako bi se sve to fino razvijalo i kako bismo imali bolji uspjeh zajednički. We can say that it was acknowledged that the new the section of IPA International Association will open here in North Albania, especially in Shkodra, which can means we can provide and we can work on the other steps that we have in the future. E zgjodhëm Shkodrën fillimisht, Komiteti Ekzekutiv zgjodhi Shkodrën sepse Shkodra ka kontributin më të madh në krijimin e seksionit IPA Albania. Mi smo Skadar se za Skadar odlučili, pošto Skadar je dao njegov najveći doprinos što se krije na tiče IPA Albanije ili Međunarodne policije asocijacije i zbog toga smo se odlučili da i nova filijala bude otvorena ovdje u Skadru.
we decided to open the International Association of IPA or Police here in Shkodra, because Shkodra has given the most important contributes to come and that this can be happened. Antarët më të vjetër të shoqatës, si Saladin Fishta, Ardian Zaganjori, Shuaj Ibrahimi, janë iniciatorët e parë që edhe për krijimin e seksionit të The oldest member, like Mr. Dian Zaganjori, Mr. Fishta, and Mr. Brahimi, they are the biggest contribute and the first step to the creation of the IPA International Association here in North Albania, especially in Shkodra. Gospodin Ardian Zaganjori, gospodin Brahimi, da ne zaboravimo gospodin Brahimi, oni su prvi, kako da kažem, ključni centrovi toga za kreiranje i formiranje nove međunarodne asocijacije IPA koje se ovde sledi u Skadru. Komiteti ekzekutiv i IPA seksioni Shqipëris, ka caktuar presidentin e shoqatës, zotin Skender Doto, si të deleguar për të marrë pjesë në punimet e mbledhjes së parë të asamblesë rajonale, të cilin e ftojmë për të përshëndetur punimet e asamblesë. Mr. Skender Doto was chosen as the executive committee of the IPA International Police Association and will he be the first who held his word. Gospodin Skender Doto je izabran kao i glavni odbor Internacionalne međunarodne policije asocijacije IPA koji će imati i prvu riječ dame i gospodo. Jedan pozdrav za gospodina Skender Doto. I nderuar zoti zëns president i IPA-s botërore, zoti Kyriakos Karkalis. Gospodine glav... Uvaženi gosti, dame i gospodo... Si. Kyriakos Karkalis, this you have in English version my speaking. Ladies and gentlemen, you have everything, the speaking, you have it, write it on your desk, you have just to read it, and I will continue with the translation in Croatian. Thank you. E nderuar zonja e parë e Shkodrës, Boltana Ademi. Të nderuar president të vendeve Fqinj, Malizi, Kroaci, Maqedoni e Veriut, Greqi, Itali. I nderuar zoti Nebojša, president i IPA-s seksioni Serbi, i cili është dementor i IPA Albania. Të nderuar përfaqësues të klerit. Të nderuar përfaqësues të pushtetit lokal të katër qarqeve të Veriut, të nderuar ish punojës të policisë shtetit, të nderuar kolegë, të nderuar zonja Aida Hajnaj, jam i gëzuar që ndodhem në një ambient të tillë kaq festiv për t'i uruar IPA Shkodrin fillim të mbarë dhe rrugë të gjatë. Kur e morëm këtë iniciativë, ne premtuam që IPA Albania do të rritet dhe antare e denjë e IPA-s botërore. Dhe sot, në shumë të drejtë, them që është dita e fjalës mbajtur. Atë që ne premtuam për pare viti, e shikojmë të realizuar dhe të turpëzuar sot. Për këtë falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar, duke filluar nga biznesi Shkodran, nga drejtoria e policisë qarkut Shkodër, Kukës, Dibër dhe Lezhë, me përkrajën e fuqishme të drejtorit përgjithshëm policisë zotit Ardian Veliu, ministrit brendshëm zotit Sandër Leshaj dhe të zojës Boltana, të cilët unë gjej rastin t'i falenderoj publikisht. Termi Serbo per Amikeko ka një domethënie të madhe, e cila gjen shprehjen më të plot në Shkodër. Shkodranë si natyrë e kanë që të shërbejnë si mik më shumë se sa çdo gjë tjetër. Dhe kjo mikpritje, kjo bujari e ka në filozofinë e vetë, të cilët Shkodranët edhe në ditë vështira e kalojnë me humor dhe krijojnë energji pozitive. Emri Shkodrini, si që tha dhe zoti Bilbil, përmledh emrin e lashtë të Shkodrës, Skutari, dhe drinin që i bashkon të katër qarqet. Por në fakt, drini i shkon më shumë se sa katër qarqet.
sepse drini rrjedh nga pjesa Maqedonisë Veriore dhe derdhet në Adriatik, kalon pra qarqet dhe përfshin Adriatikut, vendin e Adriatikut, mase edhe të Mesdheut. Unë gjej rasin që të falenderoj edhe herë të gjithë pjesëmarrësit, duke uruar punimet mbara dhe skuadrini të jetë i fuqishëm si lumi drin, si sjell dritë dhe jetë gjatë. Ju falenderoj. Uvaženi gosti, koleginice, kolege, veliko mi je zadovoljstvo da se zahvalim svima koji su danas ovdje prisutni i također da se zahvalim pripadnicima IPE, kao što su iz Crne Gore, Srbije, da ne zaboravimo Grčke i Italije i posebno da pozdravimo gospodina Nebojšu koji je glavni mentor za Albaniju i čuvenu gospođu Voltana Ademi koja je gradonačelica našeg grada. Tokom punih godina smo se mučili da nađemo zajednički jezik, da ostvarimo naš san što se kreiranja IPE Albanije tiče i mogu reći da smo potpuno i uspjeli, pošto Skadar ima i najveću površinu koju se zna, koju je svako od njih dao njegov dobrovit za kreiranje internacionalne ili međunarodne asocijacije IPA. Kao što je i čuvena rijeka Drim, koja je i najveća, koja dolazi gore iz Ohrida, gde dolazi Crni Drim, onda Bijeli sa Kosova i prolazi kroz Skadar, i staro ime Škodra ili Skodrini potiče iz pre, znači bolje reći iz stare istorije, još iz 4. vijeka i prije Krista, što znači ime fundirano Škodra na Drini ili Skodrino. Ali uglavnom htio bih da se zahvalim i svim biznismenima, sugrađanima Skadra, također i svim ljudima koji su dali njihovu podršku, koji vjeruju da će se asocijacija ostvariti i što je i do toga došlo gdje smo mi danas i ovdje ponosni, što je razlog našeg sastanka. I također bih htio da kažem da imamo veoma uspjeh u bliskoj budućnosti i u moje ime, a također i svih kolega koji su dali njihov dobrovit, zahvaljujem se i još jednom, ako ima pitanja, slobodno. Hvala. Në respekt të traditës, për të respektuar pushtetin vendor dhe zonjen Voltana Ademi si mikprice e këti aktiviteti në bashkinë e Shkodrës, eftojmë për të përshëndetur punimet e konferencës. Gradonačelnica grada, čuvena Voltana Ademić, će održati jedan govor, pošto je ona i naš znači ona je ugostitelj naš glavni, koji nas je danas i primila, i tako da će ona imati priliku da riječ. Ladies and gentlemen, the mayor of the municipality of Škodra, Mrs. Voltana Ademi, will take a word, because she was the first today that opens the door of the municipality and offers us a hospitality. Please, you're welcome. Të nderuar zonja dhe zotëmi, i nderuar zëvendës presidenti i IPE-s, organizatës ndërkombëtare të policisë i pranishëm sot në Shkodër, të ndëruar president të IPE-s që vini nga Greqia, Kroacia, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut, Serbia, Italia, i ndëruar zoti Skënder, mirë se vini, zonja zëvendës drejtoreshe e përgjithshme e policisë së shtetit, të ndëruar antar të familjes së madhe të IPE-s, punonjës të policisë, por njëkohësisht veteran edhe punonjës të tjerë të policisë, të nderuar autoritete fetare, mirë se vini. Unë kam knejtësin e veçantë që sot në Shkodër të përshëndes në një takim që mikpret krijimin e IPE-s seksionit të Veriut në Shkodër. Uvaženi gosti, dame i gospodo, htjela bih da pozdravim sve pripadnike IPA, Crne Gore, Makedonije, Srbije, Italije, Grčke, da vam poželim dobrodošlicu. Htjela bih da pozdravim sve pripadnike, službenike policije Albanije. Htjela bih da pozdravim također i naše drage prijatelje i goste. I htjela bih da poznajem također i klerike naše vjeroispovijesti koji su ovdje danas prisutni. I također da poželim dobar start ili bolje reći odličnu saradnju između regiona i naših susjeda. Sot nis jetën e saj, IPA për rajonin e Veriut të Shqipërisë dhe duke qenë pjesë e kësaj mbledhjeje të parë të krijimit,
dua t'i uroj të gjithve punë të mbarë e suksese. Danas je prvi dan naše među naše zajedničke saradnje i htela bih da kažem samo jednu stvar. Neka je sa srećom da sve počne kako treba, svaki step bude ispravljen i da sve ide svojim stajom. IPA me rreth 500.000 antar në më se 100 shtete e pranishme në 5 kontinente, është shoqata më e madhe në botë e kësaj kategorie. Pjesë e saj janë punonjës të policisë, në shërbim apo të liruar, të bashkuar me një slogan: shërbejmë përmes miqësisë. IPA kao zajednica ima negde oko 500.000 članova na svijetu, koja je podijeljena na 5 kontinenta, dragi moji prijatelji, uvaženi gosti, i također koja je pokazala jak sadržaj, step, ravnopravnost i također dobar posao koji je obavila tokom mnogih godina, jako je formirana 1956. godine. Došto ka nevoje li na anglišt, nuk e ti. So ladies and gentlemen, we know that IPA has so about 500,000 members in 5 continents and it's the biggest international police or association in the world. And we have a lot of years and many new members that will be part of the biggest family. And it's a big pleasure to be today here and to discuss about the STEM but with you. Krime i IPAS për rajonin e veriut të Shqipërisë vjen në një përvjetor të rëndësishëm të kësaj organizate jo qeveritare. Nga krimi i saj në vitin 1900 për trup kanë kaluar plot 70 vite. Ky është një tregues jo vetëm i seriozitetit të kësaj organizate, por edhe i forcimit të vazhdueshëm të saj përmes shtrirjes në hapësirë në vende të ndryshme, por edhe në kohë. IPA was founded and created in 1956, a lot of experience, a lot of tough time, a lot of pressure to contend, but still we succeeded to arrive there where we want, to be bigger as a family, to cooperate with our neighbors, with our members, and the people who believe that we can change everything. And it's something very good to see, but it's about 70 years of the creation of IPA, it's a jubileum, and I'm very happy, especially here in Skuteri or Shkodra. Gjaj me vend të nënvizoj, ndoshta për ti këti auditori, për qytetarët që na dëgjojnë për mes medias, e të nënvizoj ato që kanë qënë synimet e kësaj organizate e vazhdojnë të jenë sot, krijimi dhe forcimi lidhjeve të miqësisë midis antarëve të shërbimit policor, promovimi dhe bashkëpunimi ndërkombëtar në fushat sociale, kulturore, profesionale, inkurajimi në bashkëjetesën paqësore midis popujve dhe ruajtjen e paqes botërore, dhe përmirësimin e imazhit publik të shërbimit policor, i cili do të bëhet i mundur edhe përmes punës që do të bëjë IPA në nivel ndërkombëtar. For the medias, for the TV, we heard a lot of about IPA, but the point of the IPA, the middle point, is to have a good cooperation, to show our citizens that we can do our work, not just as a policeman, but to the part of the all, what we have, like in the social places, and to provide a better service so the people can trust us, the people can believe in us, and two, to show them that the IPA International Association can offer safety. Është e natyrshme që unë sot, sekretare bashkisë së Shkodrës, por edhe qytetare, të shpreh vlerësimin tim për të gjithë punonjësit e policisë shqiptare, për të gjithë ata që kanë kontribuar në mbrojtjen e jetës, pronës, rënit, sigurisë publike, për ata që shpesh kanë pasur edhe kosto në jetën dhe në familjen e tyne. Ata që sot nuk janë mes nesh që dhanë jetën e kryetit e tyres, duhen kujtu dhe respektuar, së bashkë me familje që vazhdojnë sot të mbështesin punën e policisë. We should never forget the people who sacrificed if at all, and we never should forget him. They will be in our memory, in our heart, because I think that the citizens, not just the city of Shkodër or Albania, have a better life. To support us, to be with us, and this is the point, ladies and gentlemen, to don't forget it. Sot është jo vetëm hapi i parë i krijimit të një tjetër organizmi, të atij të për rajonit të veriut të Shqipërisë, edhe më shumë siguri, sepse përveç parimeve ligjore dhe profesionale të përditshmërisë së punës tuaj,
në policinë dhe organizatën e policisë së shtetit, ju bashkojnë edhe parimet e standardet universale të IPA-s që ka adoptuar dhe do të adoptoj sigurisht edhe në Shqipëri. The first steps of the IPAs, to be honest, is very important that they are here today present in North Albania, that they choose North Albania, because this is the first step of the security of our citizens, the people, the experience that they will give it to us. Sot dua t'ju uroj të gjithëve ju punë të mbar për hapjen e degës në Shkodër, që lind në fakt në një qytet të rëndësishëm në rajonin e Veriut. Dua t'ju uroj standarde sa më të larta në punën tuaj, morale dhe profesionale, në shërbim të kushtetutës, ligjit, qytetarëve, për një shërbim policor të mirë që promovon miqësinë e mirë, bashkëtesën dhe sa më lart politikës. I would like to say you today good luck because it's the first step of our first work and we are the first section here of the IPA International Association that was founded here in Shkodra with professionalism, with open heart, with improvements we can show that it could be happened and that I want to say you good luck. Sekretare Bashkisë së Shkodrës, ashtu sikurse unë kam bërë gjithmonë, dua të rikonfirmoj mbështetjen time personale të qytetit të Shkodrës për të gjithë punonjësit e policisë së shtetit, për ata që punojnë çdo ditë dhe njëkohësisht dua me zemër që IPA-s në Shqipëri dhe seksionit të Shkodrës t'i uroj marrësi e suksese, duke qenë gjithmonë e gatshme ta mbështesë në iniciativat e saja, jo vetëm në ruajtjen e rendit sigurisë bashkëpunimit, por edhe në ato fusha që janë të rëndësishme për mirëqenien e jetës sociale të qytetarëve tonë në Shqipëri, por edhe përtej Shqipërisë. What I want to say as a mayor of the municipality of Shkodra, I want to express my attitude, I want to express my to say that I will be the one who will support everything what IPA International Society needs, not just for our citizens and their safety, but too in the social place what they need, and that's all. Faleminderit shumë. I thank you a lot. Thank you. Fala, ja falem shumë. Në emër të organizatorëve të konferencës, një vlerësim, me lejonin të shprehë një vlerësim të veçantë për zonjën Ademi, për konsiderata që shprehu për shoqatën tonë, për vlerësimin që ka bërë, dhe unë me të ndetën bashkë me presidentin, që kur e kemi taku për e parë, e kemi vlerësuar dhe kemi qenë shumë pozitiv në takimin që i thamë që duan për të gjë, bashkë me zotin Zaganjori, e vlerësuam dhe e falenderoj publikisht për ndihmën që ka dhënë për realizimin e këtij aktiviteti. Dhe e ftoj edhe presidentin që me kompetencat që kemi si kryesi dhe si president që ajo edhe mund të bëhet antare ndërje e shoqatës në të ardhmen. Në çoftë. Ja bi volo iskreno se zahvalim gospođi Oltana Ademi koja je održala jedan predivan govor šta treba IPA tačno da znači, da se ne radi samo o bezbjednosti građana, nego i u socijalnoj smjeri, da građani mogu da vjeruju na nas. I također ona je jedan glavni inicijator i za IPA Albanije, da ne zaboravimo asocijaciju koja je danas kreirana ovdje u Skadru. I voleo bih da je pozdravim i također da iskažemo je poštovanje prema predivnom govoru koje je održala malo prije. I još jednom hvala. I would like to express my thanks to Mrs. Voltana Ademi for the wonderful speech that she gave away for a couple of minutes, where she mentioned a big, very important points about the IPA Association and the file that was opening today here in Shkodra. And two, she mentioned a lot of points that the police is not about the police, the law that we have to proceed and to follow, but two, in the social life, what we can offer the citizens, not just of Shkodra, but two of Albania. And I will say to you, thank you. Faleminderit. Hvala, thank you. Si që ju thash, organizata jonë po vazhdon dhe rritet me antarësimet e reja. Kao što znate, naša organizacija uvijek u rasti, ima sve više članova. Like you will hear it, our organization is growing up, she's going to be bigger, we have every year new members. Në organizatë kemi antar nga nivelli më i ulët i zbatimit në policinë e shtetit, dhe tek nivellet më të larta.
U našoj organizaciji postoji policija koja dolazi i najbolje reći iz najniske staze, što znači od običnog policajca do specijalne jedinice. In our police department we have a lot of polices that they come from the low level to the highest level, and two, this is something what we have to appreciate it and to take in concern. Antarja më re e shoqatës tonë është zonja Aida Hanaj. Gospodja Hanaj me detyrë zëvendës drejtori përgjithshëm i policisë shtetit. Zëvendës Hanaj, gospodja Hanaj i zamjeni direktora policie, ona je naš najnoviji član. Mrs. Hanaj is the new member of the International Association IPA and she is the executing director of the police of Shkodra. E cila ashtu siç tha zonja Ademi që është antarësuar në 70 vjetorin e krijimit të IPA-s botërore. I gospođa Voltana Ademi, ona se učlanila na 70. godišnjicu kreacije čuvene IPA asocijacije. What you can see, Mrs. Ademi is still the new member of the International Association of IPA because today we celebrate 70 years from our creation. Dhe në ditën e 107 vjetorit të krijimit të policisë shqiptare me 13 janar 2020. And we don't have to forget that today we have 107 years of the creation of the police of Albania. Danas imamo 107. godišnjicu kreiranja fundacije Albanije, dame i gospodo. E ftojmë zonën Hanaj për të përshëndetur punimet e konferencës në emër të drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit dhe në emër e saj personal. Ja bi da pozvem gospođu Hanaj da drži govor, pošto ona je jedna od glavnih inicijatora Asociacije, Međunarodne asociacije IPA. Mrs. Hanaj will take a word. Ladies and gentlemen. In the ruar zoti zvëns presidenti IPA Botrore, Kyrit Kalis. Uvaženi zamjeniče direktora Internacionalne asociacije IPA, gospodin... In the ruar kryetare bashkis zonja Ademi. Uvažena gradonačelnica Skadra Të nderuar të ftuar president përfaqësues të IPA, Malin Xhiri. Dragi moj prijatelji, uvaženi gosti, pripadnici IPA Internacionalne asocijacije iz Crne Gore, Makedonije, Srbije, Grčke, Italije. Okay. Të nderuar autoritete fetare. Da pozdravim naše klerike koji su ovde danas prisutni. Të nderuar përfaqësues të pushtetit lokal. Dragi moj gosti, takođe uvažene kolege skadra. Të nderuar ish punojës të policisë. Policie, skadra, Albanie. Të nderuar kolegë. Jam e gëzuar që ndodhen në këtë ambient. Veoma sam srećen što se nalazimo u ovom ambientu s vama. Që shkon mjaft mirë me bujarin dhe mikpritjen tipike shkodrane. I kao što smo navikli, je uvek poznat za njegovo gostoprimstvo koje smo danas i uvjedili, tradicija koja se nastavlja. Prezenca ime si pjesë e IPA seksionit të Elbenia, bashkë me funksionin tim zyrtar, është prej e kuptim plote e faktit se policia e shtetit shqiptar, që në fillimet e organizimit, ka vlerësuar pozitivisht kontributin e shoqatës ndërkombëtare të policisë dhe seksionit të saj. I vërëmë në to da iskažem dhe saradnje koju smo do sani dovelo da toga funkciju koju vršim i asocijacije IPA doprinula svoj ne samo prihod za to, nego i za dalju razvijenost. Me këtë rast ju sjell përshëndetjet dhe urimet e drejtorit të policisë së shtetit, që ky aktivitet të përçojë mesazhin e respektit, të mirëkuptimit dhe miqësisë ndërmjet punojësve të policisë në detyr apo jo. Brenda e jashtë vendit. Voleo bi takođe da vas pozdravim u ime glavnog ekzekutivnog direktora policije Ardi Velija, koji vas srdečno pozdravlja, koji danas ne može biti prisutan i koji vam želi puno sreće i uspjeha u ovom projektu. Të gjithë kemi dhënë kontribut në shërbim të komunitetit të sigurisë, në përkrajen dhe forcimin dhe solidarizimin njerëzor dhe profesional ndërmjet policive anëmban botës, duke lehtësuar çdo pengesë burokratike apo duke kapërcyer me fisnikëri çdo keq kuptim njerëzor shtruar drejt së ardhmes. IPA je në međunarodnë rješavala sistem tokom svih ovih godina koja je dala njihov doprinos ne samo što se tiče zakona, ali i u socijalnom smjeri i koja je tokom svih ovih godina pokazala i ogromnu podršku što se projekata tiče.
Ashtu si qeni dhe ju në djeni, policia e shtetit e ka përkraur IPA Seksion Elbenia, sepse organizatat e shoqërisë civile i konsideron partnere në rrugën e integrimit europian. Në këtë kuadër, të tillë konsiderohet edhe IPA, e cila, megjithëse është relativisht e re, po punon me një frym të lartë organizimi për të qenë sa më shpejt antare me të drejta të plota të IPA-s botërore. Takođe i policija Albanije podržava IPA u svakom aspektu, pošto i policija Albanije hoće da ima sve evropske standarde, da bude u dobroj saradnji, da se razmijene iskustva, da se pojača sistem, kako bismo svi zajednički napredovali, imali isti korak. Është merite juaja që krahas detyrës së përditshme në shërbim të ligjit dhe sigurisë, gjeni mundësinë për të organizuar aktivitete promovuese të vlerave më të mira të policisë së shtetit. Vi ste ti koji mi treba budemo zahvalni i vi ste bili glavni pokazatelji na to da i policija Albanije može bude jača. Otvorili ste nam znači, svoje ruke, dali nam vašu podršku, vjerovali kako bi došlo i do kreiranja čuvene IPA Albanije. Duke parë këtë interesim dhe gjithë përfshirje, mendojmë se është me shumë rëndësi zgjerimi, jo vetëm duke krijuar degën rajonale me qendër në Shkodër, por dhe në rajone të tjera të vendit tonë. Kao što vidimo, interesovanje je veoma veliko i ne da se IPA samo proširi u skadru Albanije, nego u kompletnom regionu i svake godine angažiranje ili bolje reći članovi su novi. Duke përfshirë më gjerësisht dhe punojësit e policisë në lirim, familjet e punojësve të policisë të rënë në krye të detyrës, veteranët e policisë në realizimin e projekteve të ndryshme të cilat mund të jenë të shumta si konsultimet publike, ekspertizat profesionale për problemet e sigurisë në komunitet, në fushat e biznesit, turizmit e më gjerë. Da ne zaboravimo i na dobrobit svih policajaca, saradnika, bivših saradnika koji su dali svoju bezuslovnu podršku za kreiranje ove fundacije, koji su pali na dužnosti i izgubili svoj život, koji su pokušavali ne samo da daju što se zakona tiče pozitivnu energiju ovoga grada ili bolje reći Albanije, nego koji su bili i svaki put prisutni i u socijalnim smerama. Prezenca e përfaqësuesve të pushtetit vendor është një tregus pozitiv që na obligon të gjithve për të përshpejtuar ritmin e punëve me qëllim antarësimin e afërm në familjen e madhe të IPA-s për të bërë një antare serioze e denjë dhe me të drejta të plota. Mi smo veoma zahvalni i zadovoljni, kao što vidite, mi želimo da proširenje bude što prije, da se poboljša sve na najbolje. I takođe, glavni distributor danas je opština Skadar i gradonačelnica koji su nam otvorili svoja vrata i koji ja smatram dobrim početkom i pozitivnim korakom. Edhe njëherë, duke shprehur gjithë përkrajen time personale dhe të policisë së shtetit, Skodrinit i uroj punë të mbarë në këta aktivitet dhe suksese në realizimin e objektivave. Od srca bih htela da kažem hvala i u moju bezuslovnu podršku koju dajem, koju bih htela da pokažem, iskažem i takođe želim puno sreće u daljem nastavku. Duke falenderuar zonën Ajna për fjalët e mira që tha dhe rekomandimet që bëri, dua t'ju informoj që dega rajonale e Shkodrës që përkrijohet ka momentalisht 23 anëtar, nga 7 anëtar që kishen në ditën e krijimit të IPA-s seksionit shqiptar. Domethënë është 3 fishuar brenda 10 muajve. Dhe kjo është një falenderim i kësaj krimtarije, në krimit e kësaj dege. Što se IPA Albanije tiče, danas imamo 23 člana, što je pozitivna, bolje reći pozitivni broj, koji će biti, nadamo se, dalje i u rastu, i zainteresovanje se pokaza veliko pripreme takođe. I sada, ako mi dozvolite, hteo bih samo da kažem nekoliko riječi iz engleski. Ladies and gentlemen, I want to say some words in English. Excuse me for the moment, but we don't have to forget that we have participation for Our the World here. We spoke about the procedures, we spoke about how the IPA should be functional here in Albania, and I would like the madam to say two thank you from my side, because it's not about, just like the madam said, we never should forget the people who fought, lost their life, so the citizens of Shkodrën Albania should have better life, not just what it means the law, the judgment, the judges, but too in the social aspects, because that's the point. And from this now, we have 23 new participants here in Shkodra. The number is still going because the people are more interested about. And it's a big pleasure to say that the first trial or section will be opened here in Shkodra, especially in our city Shkodra, who is the ex-capital city of Albania too. The city of tradition and culture,
And we don't forget the name Shkodrino, Shkodra on Drin, the large name that came. Thank you. 285 kilometers, not to forget. Duke qenë që shoqata pranon nga të gjitha kategoritë e punojësve të policisë, edhe ata të liruar, ne në fakt në Shkodër kemi vetëm një nga punojësit e policisë liruar, gjë e rastin të bëjë ftesë publike ata që janë të liruar dhe që ndjehen më afër policisë dhe ta ndjejnë veten që vazhdojnë të përjetojnë dhe të gëzojnë bashkë me neve, t'i ftoj publikisht që të antarësohen. Duke filluar që sot, sa formulari kemi dhe mundet që pa dal nga këtu të vinë të firmosin. Ja bi volo da se i novi člani VIP da nas učlane, pošto mi jer tokom duge saradnje smo pokazali da je to sve u rastu i tako bih hteo kasnije da vas pozovim da budete i članovi i da se učlanite posle ovog velikog razgovora, tako da vrata su vam otvorena. Dua të falenderoj drejtorët e policisë qarqeve Kukës dhe Dibër, që janë prezente. Dhe obi da pozdravim i direktore policije Kukës, ne zaboravimo i Dibër. Por duat ju informoj që nga qarqet e tyre deri tani nuk kemi asnjë antar të IPS, kështu që duat që vas mogu ta shfrytëzojnë maksimalisht nemamo këtë eksperiencë pozitive të Shkodrës, që ta ndrasojnë sa më shumë, që mundet që në të ardhmë mbi bazën e statutit të krijojnë edhe rajonet e veta. Što bih teo samo da iskažem da u direkt, teo sam malo prije pozdravim direktora policije Kukesa i da zaboravimo Dibre. Jedino što je, nažalost, još nemamo novih članova iz tih gradova ili bolje reći iz tih odseka, to bi da se više uzme primjer Skadar koji do dan danas ima 23 nova članova i to isto očekujemo i ta dva grada koji pripadaju distriktu Skadru, dragi moji prijatelji, uvaženi gosti. Ndërkohë Qarku i Lezhës, megjithëse se ka, nuk e di nëse ka profesorë tu nga drejtoria, por ka dy antarë që janë të regionit të Shkodrës, të më dhëmë. Sada ne znam što se grada Leže tiče, imamo li kojeg pripadnika ovde u sali, koji iz policije Leže, ali svakako ima dva njihovih predstavnika koji su ovde danas prisutni. Duke vlerësuar maksimalisht solidaritetin që kanë treguar të gjitha institucionet vendore të Shkodrës. Ja bih volio da dam im maksimalnu podršku i pogotovo da se zahvalim institucijama grada Skadra. Gjej rasin të falenderoj komunitetet fetare të cilët në ndërëve të marrë në tyre. I takođe bih volio da pozdravim i ispoštujem naše klerike koji su ovde danas prisutni kao muslimanske vjeroispovesti, kao i katoličke vjeroispovesti. Për të përshëndetër punimet e mledhjes e asamblesë rajonale, ftoj imam Arben Halunin. I zato ću pozvati gospodina imama Arbena Halunija, koji će biti prvi koji će držati i govor koji je glavni vratiče i muslimanske vjeroispovesti, dragi moji prijatelji. Jedan mali aplauz može. Atëherë, të nderuar autoritete fetare dhe civile, uvaženi gosti, përfaqësues, koleginice, të lartë policisë së shtetit, dragi službenici policie, direktori, zamjenici direktora, të nderuar miq nga dhënat shinje, dragi Grčke, Italije. Prezident i shoqatës ndërkombëtare. Direktore policije, uvaženi direktore glavni, uvaženi direktore IPE, gospodine Nebojša. Të nderuar përfaqësues të glavni, dragi moji predstavnici IPE, članovi koji ste ovde danas prisutni. Ju përshëndes përzemërsisht dhe në emër të institucionit të mjeshtrisë së Shkodrës. Pozdravljam nas srdačno iz naše institucije, koja je glavna, muslimanske vjeroispovesti. Mirësardhje në qytetin e Shkodrës. Želim vam veliku i srdačnu dobrodošlicu ovde u Skadru. Qytetin që sot po e promovojnë së bashku. U moje ime, hteo bih da iskažem na të hapër për të bashkëpunuar. Ja, kao pripadnik, kao glavni imam Skadra, sam spreman da dam im svoju ličnu podršku, kao uvijek. Si gjithmonë dhe me të gjitha institucionet vullnet mire. Kao i sve druge institucije koji su dobrovoljno spremne da pruže ruku. Të cilat kanë për qëllim të harmonizojnë dhe bashkëndojnë. Qije je cilë da donën su čistu harmoniju, të gjitha përmëtalit, komunikaciju. Për një qëtësi të vazhdushme, za edhe në dobar razvoj, za edhe në dobar mirë, për një forcim dhe konsolidim të pace sociale, i u socialnom aspektu, jo vetëm Rena Lojt, por me të gjithë, ne samo uve me gradën shirëm Albani, qytetet dhe dhenet e tjera për rreth, i shire regiona. Ky është misioni jonë, to e nasha misja në kërë prajeva, që është promovus i bashkjetesis dhe mirëkuptimit, që dhe njëherë,
ju uroj mirë se keni ardhur në qytetin e harmonisë, në qytetin e tolerancës. Još jedan put bi volio srca da vas pozdravim i dobrodošli u gradu harmonije, gde velike žive mirno s jednim s drugom i u gradu kulture, tradicije, uvaženi gosti, kolegi i kolegice. Hvala. Dhe marsilu sukseset me teshme shëqatës. Sa është mundësia dhe keni ose kula zole dhe ne mund t'jemi antarë të kësaj shëqate. Ako imate i ka ke shanse i mi možemo da budemo članovi vaše institucije. Van kontributin ton. Da damo našu podršku. Në lidhje me qëllimet edhe misionet fisnike që ka kjo shëqate. Kako bismo ispunili zajedničke misije u bliskoj budućnosti. Ju falënderit edhe. Puno hvala të srca. Falënderit zotë Jalluni. Ftojmë në emër predstavnik katoličke vjeroispovesti gospodin Angelo Masafra koji se nalazi u Skadru. Dragi, mirë dita të gjithëve. Dobar dan svima. Të dashur pjesëmarrësit gara politike, vendore, shoqërore, fetare dhe gane policisë. Pripadnici danjashnjik sastanka policije, vjernici, me dhe ta volo bi sve da vas pozdravim uglavnom. Të gjithë ju përshëndes për zemësist dhe soqatës i pa Skodrini. Te bi srdečno prvo da vas da vam se zahvalim na ovom lijepom pozivu koji ste mi dali i veoma sam ponosan što sam i ovde danas prisudan na kreiranje čuvene sekcije IPA, koja je Međunarodna asocijacija policije, i za to sam vam zahvalan. Si arë që veçku i Shkodrës, jam i kënaqur që jam i bashkuar pikërisht këtu drejtues aktiviste të policisë, si dhe të soqatës së saj nga shumë vende të rajonit dhe Evropës. I veoma sam zadovoljan i mogu reći srećan što su se okupili lokalne vlasti, preduzetnici, svi poznata lica Skadra koje ću da iskažu njihovu podršku za kreiranje ove institucije. Kurime për statet vjetori i themelimit. Također vam čestita na 70. godišnjici kreiranja, formiranja IPA. Soqatës së Skodrini. I također da ne zaboravimo da pozdravimo i Skodrini, asociaciju. Por, jel duke bërë këtë lindje kësaj soqate në 30 vjetori e fillimit demokracisë në Shqipëri, se me 4 nëntor në djetë ka qenë themun grushdi parë dhe Shkodrë kundra komunizmit, me meshe që këtua në Varresa Ramaj. Dhe në danas jemi mati skoro 30 godina demokracije, bit će jubileum, pošto 1920 godina je bila, bolje reći, prvi pokret protiv tadašnjeg komunističkog sistema i sada 4. novembra, znači, bila i 30. godišnjica. Prania në Shqipëri e IPS, sot e Shkodrës, tregonë një shëndërim të jashtë zakonshëm që ka bërë policia e shtetit në Shqipëri. Glavni uzrok zato što IPA danas prisutna ovde u Skadru, to je odlična saradnja, dobar posao koje je obavila i policija Albanije danas, koja je dobila njihovo poverenje. Para në ndërjetëve, edhe në shumirë që policia në Shqipëri ka qenë një mjeti të mërshëm në duart e ditatorit për të dënuar, për të vrarë, për të mbajdur në nëpresion, në terrorë të gjithë shqiptarët. Jel, da budemo iskreni, policija 70. godina u Skadru je bila veoma teška, čvrste ruke, dolazilo je do smrti, pogubljenja u ruke čuvenog diktatora Albanije Envera Hoxhe, koji je predvodio zemlju više od 50 godina. Pasi liris, policija shteti është detyrua edhe ka bërë ndryshime, shëndërri për këtë falinderi për punë që jedu ke bërë edhe kërkohet më shumë punë, si tha imami parameje që për të qenë mbrojtës ndimës afrë njëresve, afrë nevojtareve, për të qenë jo më terror, po ndimës për parandaluar krimet për parandaluar gjerat e problemet që njëri mund të ketë. Ali mogu biti ponosan jer se policija Albanije, vlada, posle komunističkog režime njegovog pada oporavila, ubrzali smo procese, poboljšali standard i oporavili izgubljeno vrijeme koje smo imali zbog čuvene diktature koje nas je dosta iza i ostavila. Keni ndrshuar filosofin, keni shu fisonomina, je duke orientuar të qartë për në drejtimet e mbrotjes së ligjit, rendjet e drejtëve të individit, një gjë që ju ndivon edhe ju nderon. Poboljšali smo sistem, oporavili smo vrijeme, promijenili filozofiju mišljenja što se policiji stava tiče, što u tom vremenima je bilo veoma teško znati kako proceniti policiju.
Prandaj danas možemo reći da je sve to pozitivno. Unë gjej rasti ta përgëzoj policinë shqiptare dhe një kokësistë ta inkurajoj dhe të vazhdoj me vendosmëri për para në drejtim të mbrojtjes së rendit, vlerave njërzore dhe lërive themelore të çdo individ pa dallim për katësie e të bashkulloni më shumë me policinë ndërkombëtare europiane ndërkombëtare. I takođe ću iskoristiti priliku da čestitam policiji Albanije koja je dala svoj veliki doprinos, koja je prevazišla svaku mjeru, svake probleme koje smo do tada imali i takođe vam želim što veću saradnju među regiona i da bude proširenje još veće nego što je dan danas, pošto to je jedini pravac koji treba se i uputiti. Ne fetaret, mendoj dhe musulmane dhe vetëm katolikë ortodokset, lusë vijitëmon për ata që në udheqën nga setërore dhe nga anë e policisë edhe lusë që gjithë ka të shkoj sa më mire. Kao pripadnici vjero, muslimanske vjeroispovijesti, kao katoličke, kao pravoslavne, mi smo svi sjedinjeni i dajemo našu bezuslovnu podršku organizaciji kako bi se sistem poboljšao, bio bolje, bezbedni, ali i našim građanima najbolja usluga i pružila. E në mbarim rajone një këshilë. I na kraju bih htio da vam dam jedan savjet. Dije kemi merdi këtë mendim pikërisht pas fteze që më bëri zoti Zaganjori. Juče sam se toga sjetio, pošto juče me i pozvao gospodin Zaganjori. I katolike dije kemi festuar Sv. Francesco de Sales. I juče katolici smo slavili slavje Svetoga Francesca, Franciska bolje reći. I cili, thot një gjës, jash zakonsh, përkot flete për devot shmerin, për jetë shpirtërore, jetë fetare. Koji govori o spiritualnom dijelu, kako čovjek treba se ponaša u manost i koju smjeru treba da prati. Thotë shprehje tekstualist. Është një gabim të përjashtojshin devotshmërinë në ambientet ushtarake edhe në borret e princeve. Znači ima jedna fina izreka koja glasi nemojte goniti samo ljude imaju status, nemojte i goniti samo njih po dvorištu, nego izdržite zakon ravnopravno. To je najmišljenje. Budite humanitarni. Ndimoni, ove to ne fetar. Budite otvoreni, ne samo u religijskom aspektu, nego u policijskom, nego svakodnevno. Një samë të mire. E kështë të rrimi që bëjtë gjithëve, që të rritet mirësia edhe bashkëpunimi edhe qëtësia midis besimtarëve në çdo vend në rajonin tonë. Kemi shumë nevojë që të mbretëroj paqja e mire bashkëpunimin. Faleminderit. Jedino što želim reći jeste da poželim sreću, da mir, tolerancija, harmonija vlada nad nama i da sve funkcioniše kako treba i da vjerujemo jednog sebe. Hvala. Duke falenderuar në zonë Masafrën për fjalët që tha për IPën, por edhe për këshillat që dha më shumë se sa për IPën, ju urojmë jetë të gjatë dhe suksese në kryerjen e misionit të tij fisnik. Teo bi da se zahvalim gospodinu Masafrën. Ju lutem një dorë rogite për na jedan prelep govor i jedan aplauz za gospodinu Masafra koji je govorio o činu jednog čoveka o njegovom stavu kako treba da izgleda i koji je izglasio njegovu bezuslovnu podršku što se tiče IPE, uvaženi gosti. Pjesa solemne të hapjes së mbledhjes së asambles rajonale po i vjen fundi, por ne kemi të ftuar shumë miq nga rajoni. Što se tiče, mi smo već pri kraju našeg sastanka, ali uspjeli smo da poznavemo mnogi naših prijatelja i susjeda, komšija koji su danas ovdje prisutni. Profesoriste se seksionove të IPE-s në shtetet përkatëse. Predstavnike IPE u različitih zemalja kao što su. Në emër të tyre. U njihovo ime isto vremeno. Por edhe si mentor i IPE-s i kao glavnog mentora i albanske strane, ne zaboravimo. Ftojmë presidentin e IPE së Serbisë, zotin Nebojša Pantelić. Ali također bi voljeli da pozovemo mentora Srbije ili glavnog direktora Srbije koji je inicijator za IPE Albanije da dođe i da nam održi govor. Fjala për ju, zotin Nebojša. Imate riječ, gospodin Nebojša. Honorable IPE friends, dear colleagues, ladies and gentlemen. Dragi moji prijatelji, uvaženi gosti, kolege i koleginice. Let me welcome you all za tri, to je drugar kolega i kolege. Of the IPE section of Serbia, which is a mentor section of our foundation IPE Albania, and express
pleasure that you have come to attend this unique event. Unë jam shumë i kënaqur të jem prezent sot këtu, dhe si mentori kryesor për IPA Albania, si përfaqësues i idejnë, jam shumë i nderuar që jam sot prezent me ju, dhe që edhe Shkodra apo Veriu i Shqipërisë të jetë pjesë e familjes madhe IPA. A long time ago, it was said that a sad thing is to be happy by yourself. Therefore, I wish to thank all of you members of international police associations who entered the biggest police family to share this joy with us. Para shumë kohësh është thënë një shprehje që çdo gjë që don që të bëhet mirë duhet ta bësh vetë, por nuk është e fang, sepse gjërat bëhen së bashku me bashkëpunim, vlerësim, tolerancë në çdo aspekt. Your presence is a proof that we are on the right path, and that path is called service towards friendship, cooperation, fostering and developing mutual solidarity, humanity and tradition, both in terms of our national sections and within the large international family, which has over 500,000 members of police agencies from 68 countries around the world. Edhe prezenca juaj sot është faktori kyç dhe vërtetim kyç që IPA Albania, që sot ka rreth 500,000 anëtarë dhe është ndarë në 68 shtete, sot është këtu prezent me juve, e cilë vetëm shërbimin dhe qytetarve, por edhe në aspektin social, dhe të tregohemi human, dhe të tregohemi solidaritet, që është gjëja edhe më rëndësishme. Our motto, Servo per amiceco, Service Taught Friendship, has achieved to our imaginable number of people wishing to build bridges of friendship and international cooperation between police officers. In this family, it doesn't matter who has the highest rank, in which God he believes, what his uniform is, the color of his skin, etc. The things we all have in common are respect for human rights, freedom and respect for all that is. Ska rëndësi nga cili shtet jemi, çfarë ngjyre kemi, çfarë uniforme përmban. E rëndësishme që gjithë ne kemi një rrugë, të bashkëpunojmë, veprojmë, që rezultati të jetë gjithmonë i njëjtë, qytetësin përpara, sepse IPA nuk bën dallime zonja 23. Each of us should scratch their past and light a torch of improvement based and bridge examples of wandering towards the darkness. The past is a guide post, but not a priority on which the future of IPA depends exclusively. The only future is the one that we created here today. IPA gjithmonë ka treguar që nuk mund të arrosh shkumen, po as mund të jetash me të, përkundrazi do çifesh përpara dhe do ecësh, sepse IPA duhet të zhvillohet, antarët të ri duan, bashkëpunimi duhet të fillohet, duhet të besohet se mund të arrijm një sukses të mëtejshëm. Because we know, the one who doesn't dream about the sea will never build a ship. Se ne e dimë edhe një shprehje ai që nuk është rrymtar kur s'do të arrijë destinacionin. This is our ship. This ship doesn't have and it will not have a captain. They are only sailors, the ones who know to read the compass called Servo per amiceco. We are grateful to them. They know that everything that we do for ourselves is short matter and everything that we do for others is eternal. Edhe çdo gjë që bëjmë për të tjerë është mbrana për mbrana, dhe ai që nuk arrin shoh varkën e vet, destinacionin e vet, nuk ka si të ecë përpara me IPA-n, por IPA shef vetëm si të jetë sa më shumë shërbim qytetarëve, ndihmoj shtesin sa herë që ato të kenë nevojë. The true joy is to be the part of the objective which we ourselves set as a priority. Life of every policeman belongs to whole community, and while he lives, his privilege is to do what he can for it. A policeman should be totally in charge because the more he works and leaves behind him, the longer he will live. Jeta një policit nuk i përket vetëm policisë, por gjithë komunitetit, dhe një polic ka për detyrë për zbatuar ligjin, punojnë, shtesë qytetarin, dhe çdo gjë që mund të bëjë një polic, ajo varet pastaj nga ai, sepse sistemi i IPA-s është i tillë që IPA mbështet jo vetëm policin, por mbështet edhe qytetarët, por një polic duhet të dinë edhe rregullat të rendit, qarkullimin, të kenë status dhe të ofrojë qytetarëve siguri, jo vetëm pjesën e sigurisë, por edhe aspekt social. There is an old Latin saying, plus actum, quam scriptum volet, which means, deeds are worth more than words. The achievements that have been accomplished are resulted as considerable and inestimable for these who come to contribute to the further expansion
of friendship, humanity, solidarity, unity, voluntary service, and hospitality, we can say that everything can fit in three words: servo per amiketso. Që dhe me thanë, është një shprejë e bugur që thotë, ne në Shkodër thëjmë shumë fjalë birin fukaralek, për në këtë aspekt ne duhet flasim ma pak për qëndrojmë ma shumë të puna, që të rrimë objektivat, që të mëmëm se objektivat gjithë mund duhet të përpunohen, të menagjohen, vlerësohen situatet e zilët në qast, cila është më rëndësishme dhe këto tre hapa janë më të rëndësishme. The founding division of Albania is well on its way to becoming a member of the largest police family in the world. Ne jemi shumë të kënaqur që edhe Shkodra, ose më mirë të themi Veriri i Shqipërisë, filiali IPA, e cili është themeluar sot këtu në Shkodër, do të jetë edhe pjesë e familjes tonë. I would like to take this opportunity to commend President Skender Doda and Ardian Zagonjari, who are the promoters of the IPA idea in Albania, but also to thank the Minister of the Police, the Director of Police, and all of you for your support. Dhe gjithashtu desha të përmend dy faktor kyç që kanë kontribuar për krijimin e IPA-s në Shqipëri, zoti Skender Doda, zoti Ardian Zagajori, dhe gjithashtu të shpreh falënderimin edhe ministrit Mençëm Sander Leshaj, i cili ka dhënë iniciativën për krijimin e IPA-s. And the end. Dhe gjithashtu mas të harroj t'ju përshëndes gjithë që jeni këtu në sallë. And the end, I want to say only one sentence. Dhe vetëm një fjalë do të them tash në fund. Assembling together means beginning. Gjithë bashku qirim këto do të them është një fillim i mbarë. To work together means progress. Që të punojmë së bashku do të thotë përparim, progres. Staying together means success. Trim së bashku është cilësi i suksesit. Duke falënderuar zotë fjalët e mira që tha, por duke u inspiruar edhe nga fjalat që tha në inaugurimin e klubit të IPA-s para 2 orësh, ja vitë risko se sa kolegu spodinu ne bojina.